Mirëmbrëma, qendrestarë dhe qendrestarë, misionar të shpresës, besimit dhe lirisë. Për shëndetet e mia më të përzemërta, mirënjohjen më të pakufishme, për betejën tuaj pa kthim, betejë për dinjitetin, shpresën dhe të ardhmen e shqiptarëve, mirënjohje të pakufishme ndaj oratorëve, që nga tribuna e këtij parlamenti të lirë të i shkojnë vellën e zezë të censurës së narkoregjimit dhe për qelin në mendjen dhe zemrat e shqiptarve të vërtetat e mdha të qytetarit shqiptar, shoqërisë shqiptare dhe vendit tonë. Të dashur miq, ne së bashku çdo natë kemi denoncuar këtu, kemi protestuar me të gjithë forcën tonë kundër diktaturës së re të bazuar në krimin, drogën dhe vjedhjen e shqiptarëve. Kemi protestuar dhe protestojmë sepse Edi Rama, Erjon Veliaj, ministrat kanë vendosur në këtë vend tiranin e varfris nga vjedhjet e shekullit. Kemi protestuar së bashku dhe protestojmë për çdo qytetar dhe qytetar të këtij vendi, pavarësisht nga bindjet e tij politike, por që e shef e ndjen se vjedhja e qeveritarve përëndon çdo ditë me shumë jetën e tyre, po bën të padurueshme jetën në Shqipëri. Kemi protestuar dhe vazhdojmë betejën për të gjithë shqiptarët kudo që janë, në emigracion, diaspor, sepse Shqipëria nga vendi bekur po shtrohet në një vend të ndëshkuar nga Edi Rama dhe klika e ti. Miqtë e mi, në kulmin e betejës son për shirimin e bashkisë Tiranës, për marshin e pandalshëm drejt qeverisë teknike, Edi Rama zgjodhi të mbuloj me propagandën e tij koprolalike, me organizimin e i takimi me emigracionin ton në Athinë. Miq, sonte duhet të ndjehi më krenar se kur me veten tuaj, protestën tuaj. Duhet të ndjej më krenar se sonte u faktua në mënyrë përfundimtare se zëri protestës suaj,
se kauze e drejtë e protestës suaj ka prekur mendjet dhe zemrat e mbare emigracionit shqiptar në Greqi dhe kudo në botë. U bën shpenzime kolosale, u kontraktuan chartera dhe u shpërndan 200-300 litra naftë për person, u shpenzuan po thuaj 1 milion euro për shon Edi Rams me cilin kërkonte që të mbulonte super skandalet, vjedhjet e vehta të Rion Veliz dhe suitës ti. Por çfarë ndodhi? Çfarë ndodhi? Çdo shqiptar duhet jetë krenar me emigracionin tonë në Greqi. Se nuk doli një vajzë nëne, se nuk doli një birë nëne, se nuk doli një shqiptar, se nuk doli një shqiptare, se nuk doli një grek apo grek miki tyre, të përshtetë Edi Ramën, por mbeti me përshtetjen e Elizës së ti, Spiro Palli. Miq, ky refuzim, ky refuzim, ky përshmim me heshtjet plot, ky qendrim për buzës, për të mos i dhënë një përshtetje minimale, dëshmon se zëri juaj ndigjohet çdo natë, dëshmon se Edi Rama është më i përshmuari udhëheqës kryeministër i Ballkanit, Evropës dhe më gjërë. Tu biesh tamtameve se do vi dhe do vi, të mbledhësh soja solop, trafikant, delinkuent, kriminel, me piriner, bufre, tjere, tjere, dhe të shkosh atje, të mos gjësh njeri të vetëm, të thot, faleminderit që erdhe, të t'jap një përshtetje në emër të familjes ti, të komunitetit, por të mbetesh në përshtetje e Elizës, nuk ka mjerim më të madh, nuk ka turprim më të madh. Edi Rama, të rezervuan përshtetjen që meriton armiku i tyre. Të lanë në mshirën e Elizës, të thot dy fjalë ngushëlluese. Ata përfaqësuan kombin sot me dignitetin më të madh. Emigracioni ynë në Greqi dhe kudo, e din se Edi Rama është pashiqi i Tiranës, është Qubrilloviqi Shqipfonës, është njeriu,
që Shqiprin tokë e bekur, e zbrazi në 10 vite, më shumë se çdo luftë civile, se çdo luftë lokale, se çdo luftë botërore, ka zbrazur një vend. Edi Rama nuk të përshtetën ata, refuzuan, se bënin me katë para kombit. Refuzuan, sepse mbrojtën ditët e kombit tyre, të nënës tyre Shqipëri. Edi Rama nuk kanë harruar dhe nuk harrojnë ata. Se si morën malet për të larguar nga Shqipëria gjatë sundimit tënd. Se si ti në një krim të mirëfillt kundër njerëzimit i le vëllezërit dhe motrat tona në gjatë Covidit 4 ditë e net në atësarin e dimrit në devollë në tokën e askujt dhe si lejoje të futeshin në Shqipëri, o katil! Ju kërkove ti të falur atyre, i kërkove të falur, o i pa shpirt, se atë që bërë ti, se bërë kur, njeri human, i le, vetëm e vetëm për të ushtruar terror mbi popullin tënë me diktaturën e re të Covidit. Edi Rama nuk doli një njeri të të bëj për shtetjen në të vogël. Një refuzim të tillë nuk mban mend historia. Të gjithë e dinin se ti shkoje për sherr aty. Ti shkoje aty për të mbjellë sherrë që të mbulosh vjedhjet tua. Të mbulosh. Bëma dhe gjëmat e narkoshtetit tënd. Harrove ti se ke vendosur në Shqipëri narkoshtetin, se ke rënuar votën e lirë, se ke bllokuar rotacionin, se do të shkatrosh pluralizmin, se mban në arrest politik kundërshtarët e tu, se për pronat e Olta Gjaçkës dhe Olsi Ramës u vendkazmen marrëdhënieve me fqinjin shekullor. Edhe njëherë mendove se do t'i joshish ata, si që josh këtu në një lake të ndin, që lpin kockat që i hedhë gjdo dit me qeshtjen beleri. Ata kanë vite dekada në një vend të lirë demokratik. Ata e din, si shduhet ta din shdo shqiptar, se prezumimi pa fajsis është ligj universal, pa të cilin s'ka liri, dhe se ti ja mohon
steparim kundërshtarve tu politik. E bën këte sepse Belerin detyr do t'i nxjerë të gjitha tefteret e pishta tuat dhe t'hajdutve tu plaçkitje që u ke bërë pronave të himariotve dhe të gjithë qytetarëve të bregut. Fole, stërfole, të ndëgjoj Pirini, të ndëgjuan bashkë hajdutët e tu. Krasove, emigrantët shqiptar me çantë banor shekullor të Çamëris, gjerë sot s'kisha ndëgjua kur, vetëm një mendje e smurë si e jotja mund të bëjë një krasim të tillë. Miqtë e mi, më lejoni këtu, para jush, të ftoj nga zemra diasporën e migracionin, të vinë në Tiranë, të bashkohemi në këtë betejë për nënën Shqipëri, në këtë betejë për kombin tonë, në këtë betejë për të ardhmen tonë. Emigrante dhe emigrant, kudo që jini, mos harroni se ishin vitet 2008-2012 në të cilat ju vërshuat drejt vendit tuaj mbi 200.000 familje emigrant nga të katërant e Europës, u rikthyen në Shqipëri me një kuadër ligjor që i ndihmonte ata të prosperonin me biznesin e tyre. Partia Demokratike u jep fjalën ju se pas kthimit të pushtet, kuadri ligjor special dhe i veçant do t'jetë për çdo emigrant. Ju erdhët në Shqipëri sepse gjerit vendit 5 vite pa taksa. Për sëri do vini me një kuadër ligjor më të mirin, më të rëheqësin për investimet tuaja, për punësimin tuaj, për dignitetin tuaj. Koha është bashkohemi. Të jepni ju sot, kudo që jeni, një krah Shqipërisë. Të shkojmë drejt qeverisë teknike, zgjedhje të lira, dhe të ndajemi nga kjo organizatë kriminale, miqtë e mi, unë kam një përshtetje të veçantë sonte do u marrë dhe ju leje për të gjithë socialistët shqiptarë në Greqi që e treguan veten socialistë dhe jorilinas, që refuzuan të përshtesin Edi Ramen, simbolin e shëmtuar të vjedhjes varfrimit të shqiptarve. I bët
atë një shërbim kombit me këte qëndrim. Së fundi dashur miq, kjo ngjarje sotme duhet na motivoj dhe me shumë. Duhet ta bëj me krah. Zemrimi dhe guximi s'duhet të jajnë kufi. Sepse sot më shumë se kur përfaqësojmë kombin shqiptar, fatin dhe të ardhmen e tij. Erjon Veliaj, që me paratë e vjedhura ishte nisë për në Athinë, po kishte përfunduar në Venecia, në hotelet 2.000 euro apo 3.000. Ta ketë ditën e fundit, ditën e martë, në bashkinë e Tiranës. Koa po vjen, nga fitorja tek bashkia, në fitorën për Shqipërinë. Edhe njëherë, ju përshëndes përzemërsisht, përshëndes emigracionin tonë në Greqi dhe ku do të ndodhet, për leksionin që i dha, dhe i them Edi Rams, se ky është vetëm fillimi, dhe po të mbledhin të gjithë trafikantët e Shqipërisë, kudo që janë. Do përfaqësosh vetëm krimin, vjedhjen, trafikun dhe jo shqiptarët. Rrof Shqipëria, fitore, fitore, fitore.